Nga rame jetu edhe jashtë një ko, për shembul ka shumë gra, po e marë si shembul Anglinë, se atje edhe kom jetu e kom punu. Në Angli, gratë deri në moshën 35-36, gati vazhdojnë me karjerën edhe nuk lindin fëmi. E kur vendosin me lindin fëmi, atëre e nalin punën edhe lindin fëmi, edhe 2 vjetë 3 ja kushtojnë fëmive. Kjo është një mënyrë tjetër që atje e bojnë, për kjo është mandej si pasoj e kësaj, nana gjithmonë bëhet nanë manë moshë, nuk i di pasojat se une vetë jo kom qenë nanë e re, ndoshta ka pas shumë mangësi si nanë e re, është ma mirë me qenë nanë manë moshë, ose është kur jo përparsi. Nuk e di, mirë po adin ka mënyrat të ndryshme. Po unë prapë mendoj që nëse mbrin me balansu edhe karjerën, edhe familjen, edhe fëmit, gjitha pa e mundu vetën, pa e duke e vu vetën si prioritet, ju me lanë vetën mrapa e me ju kushtu gjitha tjerave. Qysh me e vu vetën prioritet edhe mos mu brengos shumë për rrethen edhe për të tjerës? Unë mërë që veshë të këndon. Qdo mramje me ditën, reflekton edhe ma ndi që është me nxës është dita e rej. Bash, se cili njëria që të vetit një qëllim, edhe nëse ne nuk kemi qëllime, naturisht kemi mu fokusu ma ndi vetëm në fmi, vetëm në shpi, vetëm në pun të shpis. Ska sen këtë bo që nuk arrijet nëse e kemi vullnetin. Po. Në krejtë senet mundemi me i bo. Vetëm a donë me i bo edhe a ki vullnetin e duon. Tash, diçka mundet me mbetë, qatë jeni pluon pak mrapa, o punë madhe. Shumë punë madhe. Ama mos arrojmë që të na e kemi një fatë shumë të madhë që familja ndihmonë shumë. Nëse ti je nanë dikun jashtë, pezojmë në Angli, në Amerikë, në Zvicër, kemi shumë diasporë, edhe i di storjet e ty në sa ju ka roa me hekë, se atje mas pari dado është shumë shtrejt me marë, që këtu të nuk është edhe qatë shtrejt, në krasim me atje nëse punon për flasë, nëse kitë ardhuna, nëse s'punon është fështirë. Po, ma ndi përparsia e familjes, e nanës, e vjehrës, e familjes që në motrave, buri është shumë me rëndësi se buri e ka barën e njajtë që e kiti. Une nuk po dina pse që tu jemi të full karjera edhe bara e familjes se bara nuk është dhe që jona është gjithmonë është 50% është nuk është dhe jona, po një shumit e marin si barë. Po e diskutojnë se fakt është diska që duke është mentalitetit që automatikisht është obligim i grus, fëmija, karjera edhe krejtë. Dhe duhet me undon dysh në një farforme për me funksionu edhe për me... Po, veç, unë e mojë me të thonë që për shembul në 2001, kur kom shku në Londër me bo master, se kom shku ma vonë, në 6 mujt e fundit, kur kom qenë të e pregadit diplomen, fatos e kalon punën këtu, ka ardhë më kujdes për lekën atje. Po flasim 2001, shumë moti. E po tash shumë këto. 2021, dhe mas 20 vjetve, po shumë fatosa unë besoj. Tash po, besoj edhe me. Tash po kthehemi këto, sepse edhe në vitin 2021 nuk janë krejt fatosa, mire thash e ngyri shumë. Edhe në ditët e sot me gratë, vajzat vazhdojnë të balafaquen me mundimet të ndryshme. Duhet me zgjedh, mes karjerës edhe mes familjes. Veç atëherë, unë po mendoj që na duhet me diskutu këto, ose një tem tjetër duhet me bo, ku vajza duhet me ditë qka me lypë prej një moshkullit. Këto po e diskutojnë. Pri vetës, qka po do në pri vetës, e mandi ato me transmitu të partnere. Këto po e diskutojnë nga dalë nga dalë, por fillim ishë po me interesan me ditë, se shëngull endë vazhdojnë me e qenë edhe në vitin, edhe në këtë vetë.